Prokuroria pranë gjykatës së shkallës parë të jurisdiksionit përgjithshëm Shkodër përfundoi hetimin dhe dërgoi në gjyq shtetasit me iniciale AK dhe OK për veprën penale mashtrimi i kryer në bashkëpunim me shumë se një herë, shtetasin MP për veprën penale falsifikimi i vulave, i stampave ose i formularëve dhe shtetasin me iniciale AK për veprën penale falsifikimi i vulave, i stampave ose i formularëve. Nga veprimet e timorit e kryera rezultoi se të pandehurit në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë hapur fiktivisht një faqe interneti Autorental Tirana ku kanë reklamuar automjete të ndryshme për dhënie me qera. Për të kontaktuar me persone të cilët shfaqin interes për marrjen e këtyre automjeteve me qera, ato kanë përdorur një numër telefoni të regjistruar në emër të një personi të tretë dhe pasi kanë marrë pagesat nga personat që kanë rezervuar automjetet të pandehurit, nuk ju kanë dërguar në destinacionin e kërkuar automjetet, ndërsa pandehura me iniciale MP duke qenë punojse pra një subjekti ka dhënë numrin e celularit që kanë përdorur të pandehurit, duke e regjistruar në emër të një personi të tretë, i cili nuk kishte deni mbi këtë numër celulari. I pandehuri me iniciale AK është administratori një subjekti me objekt aktiviteti ndër të tjera, transferta parash, ka nënshkruar në formularet e tërheqjes së shumave të parave në rekuizitën e marsit në emër të shtetasit me iniciale AK të shumave të parave që persona të ndryshëm kanë dërguar tek shtetasi me iniciale AK për marrjen e mjeteve me qera. Në lidhje me këtë ngjarje, pasi janë kryer veprimet hetimore dhe procedurale për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe motivin dhe çështjet penale në ngarkim të këtyre shtetasve, është dërguar në gjykatën e shkallës parë të jurisdiksionit përgjithshëm në Shkodër.